Me ditë atë gjithëve, nderuar kryetari i Komisionit për Sigurinë Kombëtare, nderuar drejtori i përgjithshëm policisë shtetit, të nderuar drejtues dhe përfaqësues të policisë shtetit. Sot përmbyllet një tjetër fazë e procesit konkurues, meritokratik, transparent, bazuar në reformën më të re të ligjit të majorancës parlamentare, për emërimin e drejtuesve në policisë në qarqe, kemi 12 drejtues të rinë të policisë, të dalë nga konkursi ku morën pjesë 43 konkurent, dhe të cilët përfaqësojnë një gjeneratë të re oficerësh që pas një eksperiencë të krijuar që nga shkalla e parë e karrierës marrin sot barrën e drejtimit të uniformave në 12 drejtoritë të policisë në qarqe. Dua të falenderoj të gjithë drejtuesit e deri sotëm, të cilët meritojnë respektin tonë për kontributet e çmuara në karrierën e tyre të gjatë në policinë e shtetit dhe kam besim me bagazhin dhe eksperiencën e tyre do të jenë një mbështetje shumë e madhe e mëtejshme në çdo detyrë tjetër të shërbimit policisë shtetit. Vizioni ju në Shqipëria 2030 dhe ambicia jonë për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, brenda kësaj dekade ku përmbushje të gjitha kritereve dhe antarësimit na sfidon të gjithëve për të bërë çdo ditë më shumë, na imponon thellimin e të gjithë progresit të bërë në transformimin e policisë shtetit. Drejtuesit që marrin sot detyrën janë përzgjedhur për kompetencën dhe aftësinë e tyre, por edhe për integritetin e figurës, për cilën është bërë një çëmtim i veçantë në bashkëpunim me organet përkatëse lisë zbatuese. Siguria e lartë nuk është vetëm një ambicie, por një e drejtë e çdo qytetari dhe komuniteti në Republikën e Shqipërisë. Pa harruar miliona vizitorë të huaj që tani më janë pjesë e jetës së përditshme të shqiptarëve anëmban vendit. Drejtuesit e rinj të policisë së shtetit do të sigurojnë praninë e strukturave të rendit në çdo cep të Shqipërisë, forcimin dhe lidhjen me qytetarët e me komunitetet dhe reagim të shpejtë ndaj ngjarjeve kriminale të mëdha, të vogur dhe të vogla. Për shembul, një nga ngjarjet, si ajo e javëve të shkuara në Shkodër, duhet zbardhur plotësisht dhe autorët duhet shkojnë prapa hekurave sa më shpejt. Rënja e numrit vrasjeve, vit pas viti, duhet vazhdoj drejt normalitetit mesatar të policive europiane. Por ne duhet synojmë edhe më shumë se kaq, sepse asgjë nuk na pengon të shkëlqejmë në këtë drejtim në rrugën tonë. Por edhe çdo ngjarje e vogël që nuk bën lajm me bujë, po që cënon sigurinë e pronës dhe qetësinë e qytetarëve apo familjeve, duhet marrë vëmendjen e duhur nga policia e shtetit. Në këtë sens, duhet marrin fund praktikat e shqetësimit të qytetarëve në fshat që ngacmohen nga punonjës policie të papërgjegjshëm për riparimin e një palë shkallëve ose një avllie, ndërkohë që policia e shtetit ka mision tjetër dhe fokusin e saj duhet ta përqendrojë në rastet e abuzimeve të pajustifikueshme në zonat turistike, shtretrit e lumenve apo të rrugët e vendit ku çdo ndërhyrje e palishme në çdo natyrë përbën një vepër penale. Nga ana tjetër, modernizimi i shërbimeve policore kërkon një hof të mëtejshëm. Policia e shtetit 2030 duhet të jetë një polici e pajisur me sistemet e nevojshme teknologjike, të inteligjencës digjitale, dhe është e papranueshme që mos shpenzohen fondet veçanta të vëna në dispozicion nga qeveria për këtë ambicie madhore, thjesht e vetëm nga inkompetenca dhe zvarritet e shkaktuara për i burimesh njerëzore të papërshtatshme për këtë mision dhe për të kryer këto detyra. Drejtoria e përgjithshme dhe drejtuesit e rinj duhet i kushtojnë një vëmendje shumë të veçantë projekteve inovative të cilat na ndihmojnë te i masë për të kontrolluar territorin, mbikëqyrur trafikun, parandaluar dhe goditur kriminalitetin. Le të jemi më të qartë dhe të vetëdijshëm se lufta kundër kriminalitetit kërkon jo vetëm përballje frontale me çdo fenomen dhe element kriminal, por edhe një vullnet të palëkundur për vetpastrim në radhët e policisë së shtetit.
nga çdo element i prekur prej virusit të krimit apo të korrupsionit. Bashkëpunimi i policisë shtetit me prokurorinë e jurisdiksionit të përgjithshëm në çdo qark, me prokurorinë e posaçme në qendër, si dhe me shërbimin informativ të shtetit është pozitiv, por duhet ngritur në nivele shumë më të larta. Shqipëria është një vend i vogël dhe bashkëveprimi i këtyre strukturave kyçe të sigurisë është kyç për një sukses të sigurt dhe të qëndrueshëm në Shqipëri, pa telashe të lidhura me krimin dhe me rendin publik në tërësi. Këto përzgjedhje që hym sot në fuqi janë më shumë se një emërim dhe rutinë e disa emërimeve dhe oficerëve të rinj në drejtim. I gjithë ky ekip i ri, njëkohësisht besim të një gjenerate re dhe ambicie drejt një niveli të ri të shërbimit policisë shtetit, ky proces konkurues, meritokratik e transparent do të vazhdojë më tej për të përzgjedhur drejtuesit e rinj në 48 komisariatet policisë në territorin e Republikës së Shqipërisë. Aktualisht kemi një numër prej 299 konkuruesish që do të marrin pjesë në një garë për 48 pozicionet e ardhshme. Ju kërkoj sot drejtuesve të rinj policisë të kenë një qasje më proaktive ndaj ankesave të qytetarëve, por edhe shqetësimeve dhe problematikave që media ngre duke i trajtuar ato me seriozitet, transparencë dhe paanshmëri. Së fundi, por jo nga rëndësia, po lexoj emrat e anëtarëve të ekipit të ri drejtues. Drejtues i qarkut Tiranë, drejtues Elton Alushi, drejtues i qarkut Durrës, drejtues Wilson Bala, drejtues i qarkut Fier, drejtues i parë Skënder Hitaj, drejtues i qarkut Elbasan, drejtues Fatmir Hoxha, drejtues i qarkut Shkodër, drejtues i parë Fatmir Leshaj, drejtues i qarkut Korç, drejtues Erion Ameti, drejtues i qarkut Vlorë, drejtues Elidon Çela, drejtues i qarkut Lezhë, drejtues Altin Mena, drejtues i qarkut Gjirokastër, drejtues Altin Merizaj, drejtues i qarkut Berat, drejtues Luigj Vathi, drejtues i qarkut Kukos, drejtues Gertjan Berberi, drejtues i qarkut Dibër, drejtues Artion Duka. Faleminderit, suksese dhe besim të gjithë stafit të drejtuesve të rinj të policisë shtetit. Faleminderit. Ceremonia është zhvilluar.